mungës. Merë një frymë thellë, s'keni nevojë më ngutë, një herë bën trafik diçka, kështu që ma mirë vonë e shnosh, se herët e balosh. Më sa fjalli e bukur. Shumë, pa interes, shumë në duar të kike jetë. A një me që a thabë, hej, për ditë lindjet, kadares, shpar fjalli e të mire, me shkru, qysh është moti? Mirë pra, po vazhdojmë edhe në pjesën e dytë e emisionit me motin në Kosovë, rajon dhe me gjerë, për krejtjo që e një zhu, edhe doni me ditë se qysh me dola mu vesh trash po, sot duhet me u vesh trash, sepse kemi temperaturat në minus gradë Celsius, sot në Kosovë do kemi një mot me vranësira, por edhe intervalet e herë pasershme me djel, në Pej, Gjakov dhe Prizren do kemi djel. Pra, temperaturën minimale për ditën e sotme do e mbaj Peja me minus 7 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale për ditën e sotme për sëri do e arri Peja me 5 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, dhe po e shohim ku nesër temperaturat do t'jan edhe më të Olta, por gjatë ditës së nesërme do kemi në të gjitha qytetet diell. Temperaturën minimale për ditën e sotme do ta mbajnë Gjilani dhe Ferizaje me minus 7 gradë Celsius, ndërkësh temperaturën maksimale do e mbaj Prizreni me 5 gradë Celsius. E tani po vazhdojmë në Shqipëri dhe po e shohim se si kemi temperaturat atje, edhe në Shqipëri moti është i ftoft ditët për sot. Temperaturën minimale për ditën e sot me e mban Korça me minus 8 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale e mban Tirana, Durrësi, Vlora dhe Lezhë, po ashtu edhe Shkodra me 12 gradë Celsius. Edhe sot në Shqipëri do të ketë një mot me vranësira kryesisht, po kalojmë në ditën e nesërme, ku nesër në shumicën e qyteteve do kemi vranësira, por edhe intervale të her pasershme me djel. Temperaturën minimale për ditën e nesërme do të ambaj për sëri Korça, por edhe Kuksi me minus 6 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale për ditën e nesërme do e mbajnë për sëri Lezhë, Durrësi, Tirana, Fiere, Kësajradhe, edhe Vlora me 12 gradë Celsius. E tani, po vazhdojmë në Macedoninë e Veriut dhe po e shohim se si kemi temperaturat, pak a shumë temperaturat të ngjashme si në vendin tonë dhe gjatë ditës së sotme, do kemi një mot me vranësira edhe në Macedoninë e Veriut. Temperaturën minimale për ditën e sotme e mbajnë shumica e qyteteve atje, Tetova, Shkupi, Gostivari, si dhe Struga me minus 6 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale do e mbajnë Shkupi me 6 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku nesër në Macedoninë e Veriut do të ketë intervale diellore të herë pasershme, mirë po edhe masat ajrore të ftofta do të jenë prezente. Temperaturën minimale për ditën e nesërme do e mbaj Kumanova me minus 9 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale e mban Shkupi me 7 gradë Celsius. E tani po kalojmë në Evropë dhe po e shohim se si kemi temperaturat në Evropë. Atëherë temperaturën minimale për ditën e sotme e mban Moska me minus 3 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale për ditën e sotme e mban Roma me 15 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme. Në Evropë, si që dim, tashmë disa temperatura, disa vende që ndrojmë temperatura stabile, kurse disa janë në minus gradë Celsius, si që është edhe Moska, që nesër do e mbajnë temperaturën minimale me minus 20 gradë Celsius, ndërkash temperaturën maksimale për ditën e nesërme do të mbajnë Madridi dhe Roma me 15 gradë Celsius. Ka që keshim sa i për këtë rëshikimit të mbrojtë. Edo që i këtë në gradë Celsius, ha? Ska ka keshë? Kuala Lumpur. New York, sa e kem? Ani, ani. Hajde, lidhën direkte me buë. Sot s've realizohet. Se lartë. Kena pak probleme me... Kena delay, kena delay. Vesh për i nga mungën për shyrëm, është 2 gradë. Për momentin është rashi. 6 është maksimumin, është... Mirë këka. Maksimalia është 6 dhe minimalia është. Bravo. Ke fillu me mësu këtë punë e motin. Jo, këtë pjesë të shpebëj ke peqojke. Këmë po njerë, këna mungu. Për mësysh. Shpebëj shë... Nësë mështimin me mësklinga. Tike.